Sfida e profesioneve kanë nxjerrë në pat dije që kanë personazhet e Big Brother për figura të njohura. Ndonsa ata quhen VIP se kanë dalë disa herë në ekran apo kanë marrë pjesë në spektakle dashurie, dështojnë që të gjejnë profesionet e figurave të famshme, jo vetëm në botë, por edhe në Shqipëri, si Sabiha Kasimati, Gjergj Vista, Musineko Kalari apo Fatos Kongoli. Ajo çfarë vjen re është se VIP-at e Big Brother nuk e dinë se kush është shkencëtarja e parë grua, Sabiha Kasimati. Por këtë e ka bërë një reagim të ashpër opinionistja Neda Balluku, e cila ka bërë një postim në Instagram ku thot se nuk e kupton se si gra nuk lexojnë për gra frymëzuese. Banorët vetë se nuk e njohin, por edhe tallen duke qeshur ndërsa nuk kanë asnjë ide se si shkencëtarja sfidoi regjimin komunist. Katër dem rresht nuk din se kush është Sabiha Kasimati, deri këtu dorëzohem se ndodh të mos kesh njohuri. Ama e gëlltitën mungesën e informacionit dhe qëndruan të din duke pasur radhën. Por TV Radha Efi, duke qenë grua, nuk e kuptoi se sikur nuk kanë djerë të kërkojë të lexojë për figura gra frymëzuese, siç mund të kemi bërë shumë nga ne në jetën tona. Për burim frymëzimi e krenari më së shumti, as kjo nuk ndodh, por të tallë është zbythën duke u mekur me shkencëtarin e parë grua shqiptare, e cila ka pasur një fund të tmerrshëm nga regjimi komunist deri në torturat njerëzore që prej kohësh kanë dalë në dritë. Është turp më së pakti, por në të vërtetë një skandal. Spektakli i Big Brother VIP mbrëmjen e kaluar u shoqërua me debate ndërmjet banorëve të rikthyer dhe atyre që janë brenda shtëpisë. Ndërkohë opinionisti Arber Ajdari nuk e kursyer as pak Jaren, për të cilën tha se tashmë fama e ka kthyer gërhimën në klarinet. Fama është e vështirë të administrohet, fama të kthen gërhimën në klarinet, fama e tyre njerëzve që akuzon Bledin për vëmendje, kur kjo do vëmendje, fama të bën të mos pyesësh më për asgjërat e rrobave të partnerit. Më vjen keq se po e shoh dykjara, po befasohen po do mos kisha par videos do isha besuar kurrë. Kam hasë të kërkoj Luizi hapësirë tani. Por para së dilte kishte treguar maturi, kurse tani më vjen keq që hiqet si gruaja e sultanit. Ajo është sultanesha, ka shtuar Arbri, ndërka Jacqueline ka theksuar se. Teksa dëgjova Kiara nuk e besoj që është e sinqertë. Arroganca dhe fotlloku ja japin përgjigje për çdo pyetje për vërtetësinë e saj në çdo gjë. Mendoj që vetëm ka konfirmuar që Kiara i merr gjërat në bazë të pëlqimeve nëpërjetë. Në këto 90 ditë Kiara ka tentuar të promovojë vlera pozitive dhe nuk e di si ikën këto vlera. Do i bëj thirrje vajzave që të dalin vetëm në jetë pa u treguar oportuniste. Debati mes Luizit, Efit dhe Kiarës kanë shkaktuar komente të shumta në rrjet. Efi mbrëm akuzoi Luizin se i ka qëndruar ftohtë që pas rifutjes së saj në shtëpi. Luizi pranoi se për këtë ka ndikuar video ku Efi fliste për çështjen e lavamanit dhe gjithashtu aludua se i ka folur me kodën me Kiarën në lidhje me Efin. Efi nga njëra anë kërkon të Luizit të mos i thotë po shoqërinë e tyre. E Luizi nga ana tjetër mbajti një anë me Kiarën, duke i dalë kundër Efit. Ky debat ka shkaktuar dhe komente kundër Luizit si rreth herë. Fansat kanë shpërthyer të indignuar duke u shprehur se Luizi po i zhgënjen me këtë sjellje dhe se nuk duhet të reagonte kështu ndaj Efit. Madje disa arrin deri aty sa komentojnë se ai e meriton fitoren pas kësaj situate. Që kur Efi Dhedhes u rikthye në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Luizi Elli qëndroi larg dhe i ftohtë, duke lënë të kuptojë se gjërat mes tyre nuk janë më si në fillim. Madje edhe spektakli mbrëmjes së djeshme u shoqërua me debate të forta mes tyre, ku protagoniste ishte gjithashtu dhe Kiara Tito. Efi u shpreh zgënjur nga sjellja e dyve, sidomos e Luizit. Pas mbarimit të spektaklit, Luizi i propozoi banorëve të vendosnin bast që Efi do të largohet nga shtëpia para mbrëmjes së shtunës. Sipas tij, arsyeja që ajo do të largohet është sepse ka prishur marrëdhënien me të. Luizi rrefeu Kiarës bisedën që ai pati mbrëmjen e kaluar me Efin. Kur kjo e fundit shkoi, të kërkonte një sqarim për sjelljen e Luizit. Ky i fundit i tha Kiarës se Efi e pyet atë që pse është ftohtë dhe pse më mban distancë. Por sipas ai thjesht ka një plan që të realizojë dhe është shumë i fokusuar aty. Kthimi i Efit të shtunën në shtëpi nuk u prit dash mirë nga Luizi, ose të paktën kushtu u duk në sytë e tij. Për këtë arsye ajo ballafaqua me Luizin për të sqaruar ftohtësinë e tij. Sipas Efit, ajo nuk u prit ngrot, ashtu siç pritet një mik. Sepse sipas saj, Luizi ka konsideruar të tillë. Ajo e pyeti Luizin se çfarë nuk shkon në marrëdhënien e tyre, që solli këtë ftojë atë mënjëhershme. Luizi u shpreh se ai nuk ka asgjë, por thjesht është shumë i fokusuar te loja, sepse edhe një muaj Big Brother i mbaron. Ai tha Efit që nuk ka arsye pse të jetë distant, pasi gjatë gjithë kohës ka qenë brenda në shtëpi dhe se nuk ka pse të ndryshojë qëndrimet të. Mbrëm Luizi, Efi dhe Kiara patën një debat të fortë që të tre pasi Efi ka parë klipet ku Luizi ka thënë që do ta nxjerrë jashtë dhe kjo e ka prekur Efin, pasi e ka konsideruar shok dhe e ka mbështetur shumë nga jashtë. Por që sigurisht to nuk i di Luizi por Kiara, edhe pse i ka ditur nuk i ka treguar atij të vërtetën, por nuk ka folur duke lënë të kuptojë se Efi është gabim. Prandaj Efi pati debat me të dy duke i thënë Kiarës se është femër fallse dhe po e zë vendin e oltës, duke e cilësuar sjelljen e saj si shumë arrogante, sepse po u gënjen në sy, pasi Efi tha se nuk kishin jashtë. I tha se nuk është mërzitur me video që ka parë, ndërsa tani thotë që po. Kiara i ka thënë Efit se nuk e ka telefonuar as edhe një herë për ta pyetur si po kalon,
sidomos pas gjërave që ka thënë për të publikisht në Insta Story, duke cilësuar Kjarën si lojtare të dobët dhe duke ngritur Luizin e pikrisht për këtë, e thitha Kjarës gënjeshtare dhe falso, pasi sipas saj ato kanë komunikuar dhe Kjarë i ka thënë se nuk është as pak e mërzitur të shtunën, kur të dyja kanë hyrë në shtëpinë Big Brother VIP Albania. Mbrëmi janë publikuar thirrje të cilat konfirmojnë se banorët kanë biseduar me njëra tjetrën. Kjara ishte ajo e cila tha në Prime se nuk e ka telefonuar Refin, por që këto fotografi e thon pikërisht të kundërtën. Megjithatë nuk dihet sa mund të jetë vërtet kjo, dhe presim Olta Gixhari ishte një nga dy personazhet më të dashura nga publiku brenda shtëpisë Big Brother, por ajo vendosi të dalë të shtunën që lan pas, sepse siç shpjegoi ajo, më rëndësishme se çmimi i madh është familja dhe djali i saj Amar. Pas daljes nga Big Brother VIP, Olta reagimin e parë për publikun e ka bërë në Instagram, duke postuar një foto me djalin e saj Amar, i cili ishte dhe sebebi që ajo doli nga shtëpia. Me sa duket Olta po përfiton nga çdo sekond pas daljes nga shtëpia për të rikuperuar kohën e humbur me djalin. Gjithë bota ime në një foto, dashuria e marrë dhe ajo që ka marrë nga ju, këtë ditë më ka mbushur shpirtin plot dhe më ka bërë të besoj se asnjëherë nuk e gabim nëse ndjek rrugën e zemrës. Ju dua shumë të gjithë dhe Zoti ju bekoft në familjet tuaja, shkruan Olta.